Albin Kurti është sjellë gjatë tonë kohës në mënyrën më despotike të mundshme, sikur e ka fitu mbi 50% dhe sikur nuk e ka derthin me kënd duhet bisedoj dhe si duhet bisedoj. Madje duke shkuar edhe deri në përsheshje, edhe në përsheshje të aty në takimeve të fshehta, takimeve të mbyllura. Të mbyllura, që janë jashtë çdo rezoni politik, të një lideri i cili pretendon me marrë dhe me udhëheq shtetin me qenë kryeministër. Mendoj që janë sjellje jo serioze, janë sjellje të cilat thjesht arritën apo s'arritën marrëveshje bojnë me ndu shumë se si do të shkojë edhe matutje i gjithë ky proces.